ato janë gjëra që duhet t'ja bëni pyetje personale konkret. Atë që duhet them është që Partia Socialiste është një parti e fortë, një parti që bazohet tek vullneti i njerëzve dhe nuk mund njolloset nga akuzat që mund bëhen nga media të caktuara apo nga qarqet të caktuara. Partia Socialiste ka qenë partia që ka udhëhequr këtë vend momente të vështira, ka treguar një histori që gjithmonë është partia më patriotike dhe kështu do të vazhdojnë deri në të ardhme më të mirë për popullin shqiptar, duke u vetë korrigjuar sepse dhe ne mund kemi ndonjë gjë që duhet të shohim. Opozita ka kohë që ka qenë kundër çdo projekti publik, çdo projekti që i jep dobi ekonomisë vendit, siç edhe rasti që përmenda pak më parë, një opozitë që mbledhet për të protestuar kur vinë kryeministrat e Bashkimit Evropian në Shqipëri për të ardhmen e Shqipërisë, për të bërë plane për të disbursuar qindra milion në dobi të rajonit dhe të popullit shqiptar, besoj se e kanë në le të themi pjesë të ADN-së së tyre të pengojnë çdo lloj progresi, çdo lloj vepre, qoftë publik, qoftë investim privat, me qëllimin e veten që ta mbajnë peng të vend siç e kanë mbajtur më parë.